Në lidhje me protestën e zhvilluar nga shoqata e të verbërve, ajo e invalidëve para tetraplegjik dhe personave me aftësi të kufizuar amendore për indeksin e parave që ata nuk i kanë marrë gjatë viteve 2005-2010, ka reaguar kryetari i Bashkisë Maliç Gëzim Topçiu. Ai sqaron se fondet për shlyerjen e tyre nuk i përkasin pushtetit lokal, por janë fonde që duhet të akordohen nga ministrit përkatëse. Ajo që farë unë duhet të nëmërizoj është një tashme një vendim në gjukate që në shkallë të parë është fituar prej tyre qytetarëve dhe ne duke qënë që këto janë fonde të kushtëzuara, nuk janë fonde të pushtetit lokal, janë fonde që ministria i qelë vit pas viti, janë disa detyrime ligjore që ndoshta kanë ngelur që nga ishë komunat, sot një sitë administrative. Atëre ne jemi drejtuar Ministrisë Linjës, Ministrisë Shëndetësisë, të themi në fjalë, Ministrisë Financave, që të planifikojë fonde për pagesat në fjalë. Nuk janë fonde të cilat mbulohen nga të ardhurat e vetë bashkisë, ndaj edhe të jemi në pritje të akordimit të këtyre fondeve që dhe këta qytetarë të marrin atë çfarë gjykata ka përcaktuar. Nëse kjo vendimarrje duhet të shkojë në apel apo jo, besoj nuk mund ta vendos as kryetari bashkisë, po mund të vendos nëse gjykata ka vendosur, siç e citova më lart, apo aktet ligjore në fuqi e ndalojnë këtë pjesë, pasi mund të flasim për shuma minimale apo ka një përcaktim të tillë, se unë kam ndjekur edhe inserti në fjalë. Atëherë kjo nuk është çështje dëshire, por është çështje të cilën zyrat përkatëse, zyrat juridike duhet ta ndjekin e të bëjnë përcaktimet drejtorisë së financave përkatësisht në bashkitë tona, të bëjnë përcaktimet ligjore si duhet vepruar hapasapi. Topçiu shpjegon më tej se bashkitë luajnë vetëm rolin e agentit, ata bëjnë vetëm ndarjen sipas planifikimit, nëse janë fonde të kushtozuara vetëm për këta qytetar. Janë pagesa që bëhen me të ardhurat, me financime që i çel qeveria qendrore nëpërmjet Ministrisë Shëndetësisë. Dhe ne vetëm luajmë rolin e agentit, a themi, apo të atësaj që ne bëjmë shpërndarjen sipas planifikimit, dosjeve, janë fonde të kushtozuara vetëm për këta qytetar. Ne nuk mund t'i përdorim këto fonde në asnjë destinacion tjetër. E në kushtet kur gjykata ka vendosur që këta nuk janë paguar 100% si pas për detyrimeve ligjore, akteve ligjore në fuqi, atëre duhet vi dhe sasia tjetër e munguar që ne t'i kompensojmë për atë që nuk po e zhdëm në kohë, në atë periudhë që thash pak më lartë, në kohën që kanë qenë ish komunat pjesë që tashme i kanë kaluar bashkive respektive.